Lulzim Raka i ka dëshmuar para grupit e timor se me dy persona që plagosin në fshatin Vrak të Malësisë Madhe kishte pasur një konflikt disa ditë më parë. Sipas tij, Besmir Çofi dhe Avenir Hasanaj i kishin rrahur nipin 13 vjeçar. Të dielën ata kishin lënë takim për t'u sqaruar. Në sherrë sipër, Raka i ka nxjerr pistoletën dhe i ka qelluar duke i lënë të plagosur. Para grupit e timor theksoi se qelloi për shkak se mendoi se një prej tyre ishte i armatosur. Nuk e di se çfarë konflikti kanë pasur, por di që më kanë goditur nipin i cili më tregoi për ngjarjen. Unë shkova për të folur me ta dhe aty nisi debati. Dyshova se njëri prej tyre kishte armë zjarri, ndaj duke menduar se mund të më vrisnin. Qellova ndaj tyre. Pas plagosjes së dyfisht, autori u largua së bashku me armën e krimit, por u arrestua 4 orë më vonë nga forca Treneja. Dy të plagosurit ndodhen në spitalin e Shkodrës dhe sipas mjekëve janë jashtë rrezikut për jetën.